Gjemati ndëruar në hutbën e kalume ju përkujtova se me 10 Muharrem është dita Ashurës. Ditë e cila na kujton fitoren e Musës alayhiselam ndër pejgamberët e dalluar të Zotit dhe humbjen e kriminalit të madh faraonit qofti mallkuar. Që i bie të agjerojmë sot si ditë e xhuma dhe nesër si ditë e shtunë. Dita Ashurës do më thonë ditë e 10. Nëse përkthejmë në gjuhën shqipe, dita Ashurës, fjala Ashura rrjedh nga numri 10 në gjuhën arabe që do më thonë Ashara. Në ditën e 10 ndodhi ngjarja më e madhe mes Musës edhe faraonit, të cilën ngjarja Allahu e përmendi në Kur'an dhe kjo do të përmendet deri kur Allahu do të merë Kur'anin nga sipërfaqja e tokës. Në historinë njerëzore gjithmonë ka ekzistuar lufta mes të mirës dhe të keqes dhe do të ekziston deri në ditë kiametit. Gjithmonë ka ekzistuar lufta mes vlerës dhe të pavlerës, mes të vërtetës dhe të pavërtetës, mes besimit dhe jo besimit. Kjo ka qenë në të kalumen, është tash dhe do të vazhdon deri në ditën e kiametit. Lumë për ata që janë në anën e të mirës, lumë për ata që janë në anën e të vërtetës, lumë për ata që janë në anën e besimit dhe mirë për ata që luftojnë për të pavërtetën, për të keqen, për të pavlerën dhe jo besimin. Pre historive më dështore është edhe historie e Musës a.s. me faraonin, që Musa a.s. në jetën e ti luftoj për të vërtetë, luftoj për vlerë, luftoj për të mirë, dhe ndodhi ajo ekspedit mes Musës edhe faraonit, dhe Musa a.s. si pejgamber i Zotit kishte vetëm dy kërkesa nga faraoni, nga kriminali i asaj kohe që zotronte Egjiptin dhe popullin e ti, kishte vetëm dy kërkesa. Ai nuk dëshironte që t'i bën, që t'i bëjë rival në pozitën e ti. Ai nuk kërkonte famë, ai nuk kërkonte pasuri, ai nuk kërkonte nga të mirat e kësaj dunjaje që ai zotronte. Musa a.s. kërkonte nga faraoni që të beson Allahun e madh dhe të largohet nga pretendimi sa ai ishte Zot. Nga krimi i madh që e boni faraoni me popullin e ti, për shkak të mbretërisë, për shkak të pozitës, i umbush mendja faraonit sa ai ishte Zot. Prandaj Allahu neve na i të rejsh vëretjen, që të ruhemi nga çdo mëkat, të ruhemi nga çdo krim, se krimi sjell krimin dhe krimi sjell krimin deri te krimi i madh, sa ti mbushet mendja njeriut se është Zot në tokë të Zotit të madh. Kjo ishte kërkesa e parë, që faraoni ta beson vetëm Allahun e madh. Kërkesa e dytë e Musës a.s. ishte që ta liron Musën a.s. me popullin e tij hebrej që ta lëshon Egjiptin dhe të del në anën tjetër të Palestinës. Asë njënën, asë tjetërën nuk e lejonte dhe nuk donte faraoni qoft i mallkuar Zoti me ta. Deri sa i erdi urdhni Musës a.s. nga Zoti i madh, që Musa a.s. të pregaditet me popullin e ti dhe në ersir të natës të lëshon Egjiptin. Dhe kjo histori e Musës a.s. si kur përshtatet me historinë e pejgamberit sallallahu a.s. kur e lëshoj Mekën e ti të dashur. Dhe ka shumë gjashmëri, prandaj prej historive që Allahu më shumë ti e përmend Kur'an është historia e Musës a.s. Se ka shumë gjashmëri mes historisë Musës dhe historisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Filloi të pregaditet me urdhën e Zotit të Madh Musa alaihi salam dhe del në errësirë të natës nga Egjipti dhe mori vesh faraoni dhe punëtorët e tij dhe kur mori vesh faraoni u revoltu atë shumë sa që u mobilizu deri në fyt që ta kap Musa alaihi salam dhe popullin e tij. Mirë po Musa alaihi salam me popullin e tij kishte arrit deri në buzë të detit. Ai nuk kishte anije, ai nuk kishte mjete që ta kalon detin. Dhe faraoni me ushtrinë e tij erdhi deri në afërsi të Musës alayhi salam. Dhe tash Musa përballë e kishte detin dhe pas shpine e kishte faraonin me ushtrinë e tij gjigante.
dhe hebrejt populli Musës alayhi salam filloi ta ankohet Musës. Tash çka do të bëjmë? Ti që na nxjerrën në pikë të natës, tash ku do të shkojmë? Përpara kemi detin, përpara nuk kemi anije, përpara nuk kemi mjet që ta kalojmë dhe të shpëtojmë nga faraoni, kurse mbas e kemi faraonin me ushtrinë e tij të madhe. Musa alayhi salam e tha në formë tjetër. Sikur se e tha pejgamberi alayhi salam ja tha Ebu Bekrit, la tahzan inna Allah ma'ana. Mos ke frikë. Tash në këtë moment që mbi kokat tona i kemi kënd e mushrikëve të Mekës, Allahu neve nuk na braktis. Ne nuk do të zhgënjehemi, por tash do ta shohim fuqinë dhe mrekullinë e Zotit. Musa alayhi salam tash në këtë moment që kishte marrë si barë popullin e ti, ishte i qetë, se kështu na i përshkruan Kur'ani, sa ishte i bindur se Allahu nuk e lën pas. Ai Zot i cili e ka urdhëruar që ta lëshon popullin e ti dhe vendin e ti, ai nuk e zhgënjen, ai nuk e rren, ai nuk e lën pas dore. Në atë moment, i tha Allahu Rabbul Alemin, i tha ati që e kishte kriju, i tha detit, ju tha dhalve të detit, ngrihuni, kun, fejekun, bëhu dhe a i bëhet, si kur se ti dhe unë, me fjallën kun, fejekun, jemi tash, dhe vazhdojmë të jemi me fjallën kun, fejekun, dhe do të vazhdojmë të jetojmë me fjallën kun, fejekun, dhe kjo gjithësi jeton me fjallën kun, fejekun, këtë Allahu do me na mbjell në zemra tona dhe mendjen tonë. Dhe këtë e ka qëllim islami jonë që të jemi të qetë me këtë bindje dhe me këtë regull të Zotit. Ju tha valve të detit ngrihuni, bëhuni kodra për Musën a.s. dhe për popullën e ti. Dhe i tha burum, kaloje, shpëton nga faraoni. Kaloj Musa a.s. me popullën e ti, u mahnit faraoni, u mahnit ushtrija e ti, por nuk u mahnit për smiri. Faraoni, kriminelli dhe kriminelle tjerë që ndihmonin faraonin, edhe në mrekullin më të madhe ata nuk u bindën, edhe në mrekullin më të madhe ata nuk u vetëdisun, edhe në mrekullin më të madhe atyre nuk ju qenën sytë e zemrës. Ai mendoi se tash do ta kap Musën a.s. Tash do ta mbisundon mrekullin e Zotit, tash do ta fiton mrekullin e Zotit, dhe mori guximin e ti dhe u fut në det, në thatësin e detit. Mirë po, Allahu subhanu wa ta'ala, uji të detit i kishte thonë që të ndalet vetëm për Musën a.s. Dhe kër u fut faraoni me ushtrinë e ti, Allahu i tha, kthehu në pozitën që ke qenë dhe kështu u fundos. Dhe përfundoi i faraoni me ushtrinë e ti në situatën më të mjerushme. Kriminele, edhe në situatën më të vështirë, ai nuk merë mësim nga mrekullit e Zotit. Vëzër të nderuar, mos presmina që të qatë toka, të mos presmina që të ndalet uje, të mos presmi që të zbret djeli, se neve në rëthojnë mrekullit e pa numër ta për gjdo dit, në gjdo mëngjes, në gjdo dit dhe gjdo mbramje. Lëvizje dilit, ardhje ditës, ardhje natës, janë mrekullit më të mdhaja se sa ngritja e ujit. Allahu neve dëmë me na vetëdisu, por kriminelet që i ushqehen me krimin e tyre, ata nuk vetëdisohen dhe ata përfundojnë aty si kur përfundoj faraoni. Fundi i mirë për njerëzit e mirë është fillimi i gjithë mirës. Dhe fundi i keq për kriminelet është fillimi i gjithë keqës në dunjë dhe në ahiret. Prandaj vëllezër të nderuar, mesazhi i Islamit për neve si njerëz dhe si musliman është që të luftojmë për fundin, se fundi për neve është fillimi i çdo të mirës. Dhe të ruhemi nga krimi dhe nga çdo e keqe, se fundi në krim dhe në të keqe është fillimi i çdo të keqes, Zoti neve na ruajt. Prandaj vëllezër të nderuar, për neve që jemi besimtarë, dhe që e ndjekim Kur'anin dhe Kur'ani për neve është kushtetut, dhe yrneki i pejgamberit a.s. është sistem jete, dita e Ashurës në jep dy mesaje. E para, në përkujton mësimin e Musës a.s. se njeriu i mirë del me sukses dhe njeriu i keq del me pas sukses dhe me një përfundim të keq. Dhe e dyta, dita e Ashurës
është ditë falënderimi për ta falendruar Allahun subhanahu wa taala, është ditë me të cilën për hir të kësaj dite të madhe Allahu na i pastron gjunohet e të kalumës. Ju e dini se dita Ashurës ka marrë edhe një kohje tjetër gjatë historisë, sepse në këtë ditë e mbytën edhe nipin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Husejnin radiallahu anhu, nipin më të dashur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e mbyti dora e zez kriminele. Prandaj disa që pretendojnë se e dojnë Kur'anin, disa që pretendojnë se janë në ambrellën e Islamit, disa që pretendojnë se e dojnë familjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, këtë ditë të madhe, në vend që të marrin mësim, në vend që t'i japin imazhin e duhur të Islamit, në vend që ata të përkujtojnë dhe të adhurojnë Zotin e madh, ata në emër të Islamit për fatkeq e kanë shëndru në ditë zije, në ditë ku ata i marrin zinxhirt e tyre dhe kamxhikët e tyre dhe e rrehin trupin e tyre për fajin e tjetër kujt. Kinse ata e adhurojnë Zotin dhe kinse ata e dojnë mësë shumë të Husejnin radiallahu anhu, nëse ja kishte vlet me mojt ditë zije dhe nëse ja kishte vlet me rrej trupin për dikan, ja kishte vlet me mojt ditë zije për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, se nuk ka njerë më dashur dhe nuk ka njerë më me pesh se sa vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe pas pejgamberit alaihi wasallam vdiq edhe Ebu Bekri, vdiq edhe Omeri, vdiq edhe Othmani, vdiq edhe Aliu radiallahu anhu. Gjithë këta ishin më të mirë se Husejni radiallahu anhum. Mirë po, ne si musliman që ndjekim Kur'anin dhe ndjekim sunetin e pejgamberit alaihi wasallam, për neve nuk ka ditëzije në këtë formë, sepse ky është imazh i keq për Islamin në sytë e botës dhe kjo bjen desh me rregullat dhe parimet e Islamit. Prandaj vëllezër të nderuar, lut Zotin e madh që kjo ditë për neve të jetë ditë përkujtimi, të jetë ditë mësimi, të jetë ditë adhurimi, të jetë ditë mesazhi se njeriu i mirë do të përfundon me sukses dhe njeriu i keq i cili lufton për të keqen do të përfundon me të keqe dhe në të keqe. E lutë Zotin e madh që Allahu neve të na uzon, Allahu neve të na drejton, Allahu neve të na mëson që Kur'anin të marim për kushtetut jetë dhe yrnekin e pejgamberit alayhiselam në gjitha aspektet të jetë yrneki ynë, se vetëm në këtë formë dhe në këtë mënyrë do të japim imazh të mirë Islamit ton dhe njerëzëllokut ton. E kulu kauli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.